fakt që në gjykatë të dosjen Metamorfoza, biznesmeni Pëllumbi Gjoka dhe grupi i tij akuzohen për disa krime të rënda, veçohet hetimi për Elvis Martinaj. Publikohen pamjet e aksidentit tragjik në Durrës, makina me shpeci skëtere drejtuar nga një 17 vjeçar shkaktoi një të vdekur e një të plagosur. Të ardhurat në sektorin e turizmit shënuan një rënje për shkak të zhvlerësimit të euros. Operatorët në Durrës lajmërojnë shtrenjtim të paketave turistike. Valer Kolnikaj humbë sfidën dhe del nga ferma VIP, ndërsa mbetet në pritje të vendimit final. Në lojë futet një konkurrente e re, Ximena Sherifi. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Biznesmeni Pëllumb Gjoka dhe grupi i tij kriminal, ku bënin pjesë edhe ish zyrtar të lartë të policisë dhe të prokurorisë, janë dërguar në gjykat. SPAK mbylli kështu hetimet për dosjen Metamorfoza, ndërsa mbeten ende në ndjeke Elvis Martinaj dhe eksponentë të tjerë të krimit organizuar. Prokuroria posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen e famshme Metamorfoza. Të pandehur janë marrë 6 persona: biznesmeni Pëllumb Gjoka, Behar Brajovic, i njohur ndryshe me emrin Bajri, Asmer Bilali, ish drejtori operacionale Soltion Bistri, ish efektivi Ardrit Hasanbegaj, ish prokurori Kuksi Gjevahir Lita dhe Edmond Preka. Sipas SPAK, Pëllumb Gjoka akuzohet për vrasje me paramendim në lidhje me ekzekutimin e gjindojit, krimin ndodhur në gusht e vitit 2020 në Shkodër. Gjoka gjithashtu akuzohet dhe për sigurim të kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje në dëm të Kleant Musabelliut dhe Dorian Dulit, ndaj tij rëndojnë dhe akuzat e grupit të strukturuar kriminal, korrupsion dhe armbajtje paleje. Me të njëjtat akuza është dërguar në gjykatë dhe Behar Brajovic. Akuzat e rënda rëndojnë dhe ndaj Edmond Prekës për vrasjen e ndojit, sigurimi mjeteve për të kryer vrasjen e Kleant Musabelliut, armbajtje dhe grupi strukturuar kriminal. Sipas njoftimit të prokurorisë së posaçme, Asmer Bilali akuzohet se ka qenë i përfshirë në planin për ekzekutimin e Dorian Dulit dhe Ibrahim Licit. Ish efektivi i policisë Ardrit Hasanbegaj akuzohet gjithashtu për të njëjtat vepra penale si Bilali. Sa i takon ish drejtorit të lartë të policisë së shtetit Oltion Bistri, ai akuzohet për korrupsion, zbulim të dhënave sekrete dhe pastrimi produkteve penale. Nga ana tjetër, ish prokurori Gjevahir Lita do të përballet në gjykatën e posaçme me akuzat e korrupsionit kryer në dy raste dhe zbulimit të dhënave sekrete. Në kuadër të këtyre hetimeve, SPAK ka sekuestruar disa prona afro 800.000 metra katror, pasuria palueçme të llojit pyll në plazhin e Velipojës. 5 ndërtesa ku përfshihen apartamente dhe dyqane me vlerë afro 1 milion euro të tjerë. Ndërkohë SPAK sqaron se për personat e tjerë nën hetim, mes të cileve dhe Elvis Martinaj, ende nuk janë ekzekutuar masat e sigurimit për shkak se vijojnë hetimet në fraksionin e dytë të kësaj dosjeje, ku dyshohet se janë të përfshirë personazhet e tjerë të botës së krimit, por dhe drejtues të lartë brenda policisë së shtetit. 20 trafikantët e drogës që shisnin lëndët narkotike pranë shkollave në Tiranë janë lënë në burg nga qykata. Ata kishin krijuar një grup shumë të organizuar që merrte porosi për drogë përmes celularit dhe dërgonin atë me taksi. Gjykata ka lënë në burg 20 personat e arrestuar nga antidroga e Tiranës në kuadër të operacionit Tempulli 3. Togat e Zeza kanë pranuar kërkesën e prokurorisë duke mos liruar nga burgu asnjë prej të arrestuarve. Tempulli 3, një operacion që nisi që në muajin janar nga antidroga e kryeqytetit, u finalizua duke goditur një grup të strukturuar që merrej me shpërndarjen dhe shitjen e lëndëve narkotike. Trafikantët përdornin një numër të posaçëm celulari që shërbente për të kryer porosi, një lloj si në një call center. Telefoni ishte i vendosur në një dhomë në Laprak dhe funksiononte 24 orë me të paktën 3 persona që punonin si operator. Pas porosis, mallin bërinte tek konsumatori përmes disa shoferëve të taksive. Të paktën 3 prej tyre u vunë në pranga gjatë ditës së njëjtë. Antarët e organizatës përdornin banesa me qira për të ruajtur drogën, ndërsa mes tyre komunikonin përmes aplikacionit Signal. Gjatë operacionit Tempulli 3 u arrestuan 20 persona dhe 10 të tjerë u shpallën në kërkim, ndërsa 5 të tjerëve ju komunikua akuza në qeli pasi ishin arrestuar më përpara. Ata shpërndanin kokain, heroin dhe kanabis në lokalet e Tiranës, afër shkollave si edhe zonat të tjera të frekuentuara nga të rinjtë. Drejtuesit e grupit dyshohet se janë personat e arrestuar në muajin shkurt: Fation Qiqi, Ervis Gorellari, Enea Sulejmani, Shkëlqim Osteni dhe Igli Beqaj.
Autori i aksidentit tragjik me një të vdekur dhe një të plagosur dje në Durrës është një adoleshent 17 vjeçar tashmë i arrestuar. Makina e tij humbi kontroll nga shpejtësia e lartë dhe përfundoi duke u përplasur me një servis. Disa kamera sigurie kanë fiksuar momentin fatal të aksidentit të rënd të një ditë më parë në zonën e Ishkënetës në Durrës. Një makinë tip Benz, pasi humbi kontrollin për shkak të shpejtësisë së lartë, ka përplasur për vdekjen një personi i cili po lëviste në rrugë me biçikletë. Si pasojë e plagëve të marra, 50 vjeçari ka humbur jetën. Pamjet tregojnë se automjeti aksidentoi dhe një person që po udhëtonte me motor, i cili është plagosur, por ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë mjeti luksos që drejtohej nga një adoleshent 17 vjeçar, devijoi nga rruga dhe kaloi në anën tjetër të rrugës, duke përfunduar në një gomisteri. Në këtë moment është përplasur dhe me një mjet të parkuar në këtë biznes. Shoferi dhe një tjetër i ri që ndodhej si pasagjer dolën nga mjeti dhe për pak momente më vonë janë larguar. Policia Durrësit identifikoi shoferin duke bërë të mundur arrestimin pak orë më vonë pranë banesës së tij. Takimet me diasporën, kryeministri Edi Rama do të nisë nga Athina, ku do të jetë atje në datën 12 maj. Udhëheqësi socialistë të shqiptarët që janë në Greqi që t'i bashkohen vizitës së tij. Kryeministri Edi Rama konfirmoi se në 12 maj do të jetë në Greqi për të takuar shqiptarët që jetojnë në vendin fqinj. Në një postim në rrjetet sociale, lideri i mashtrancës Rama ftoi të gjithë bashkëdhjetarët t'i bashkohen të dielën në ardhshme në Athinë. Me një kujtesë për ata ndër ju që janë në Greqi, se në 12 maj nisim nga Athina rrugëtimin e pranverës në diaspor, ku do të ishte kënaqësi e posaçme të takoheshim, ju uroj të gjithëve një fundjavë të mbarë. Kryeministri Edi Rama njoftoi pak ditë më parë se do të nisni tur takimesh me shqiptarët që jetojnë në Greqi, Itali, Gjermani e Angli. Por takimi më i diskutuar mbetet ai në Greqi, pasi prej vitit kaluar marrëdhëniet mes dy vendeve janë të tensionuara për shkak të arrestimit të kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës, Fredi Beleri, i cili është dënuar nga gjykata shkallës së parë për akuzën e blerjes së votave në zgjedhjet lokale që u zhvilluan në 14 majin e 2023-shit. Dy ditë më parë, gazeta Kathimerini shkroi se Ministria e Jashtme Greke u ka përcjell njerëzve pranë kryeministrit mesazhin se Athina zyrtare do të preferonte që vizita e shefit qeverisë shqiptare të shtyhej pas 9 qershorit, për shkak të fushatës elektorale për zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Mediat greke lidhin edhe datën e vizitës së kryeministrit, 12 majin, me një vjetorin arrestimit të Fredi Belerit, i cili tashmë është kandidati i partisë Demokracia e Re për Parlamentin Evropian. Megjithatë, pavarësisht lajmeve që qarkullojnë në mediat greke, duket se tashmë është zyrtare që kryeministri Edi Rama të dielën e ardhshme do të jetë në Athinë për të takuar me shqiptarët që jetojnë në vendin fqinj. Për të disa të nëherë, Lulzim Basha deklaroi se amnistia fali zyrtarët e korruptuar e fal marveshjes Rama Berisha. Zoti Basha sulmoi gjithashtu liderin e opozitës edhe për reformën zgjedhore që sipas tij tashmë po zhvillohet pa konsensus. Lulzim Basha shfrytëzoi zgjedhjet në degët e partisë që drejton për të akuzuar demokratët e udhëhequr nga lideri i opozitës Sali Berisha për votimin e amnistisë penale dhe për procesin e reformës zgjedhore. Basha përsëriti akuzën se amnistia penale nga një akt human u shndërrua në një falje për të korruptuarit. E zvarritën procesin e amnistisë, derisa një ditë bukur thanë e jani të bëjmë amnistinë, sepse brenda kishin futur atë që në gjuhën popullore quhet mishi i dhisë. Amnisti me mish dhije do thot, në fakt, amnisti për të korruptuarit dhe jo amnisti për protestusit kundër korrupsionit. Këtë bën. Por nuk e bënin dot pa disa vota nga ata që ulen ato karrike me votat e opozitës. Akuzat më të ashpra Basha i adresoi për rolin e liderit të opozitës Berisha në procesin e reformës zgjedhore. E prishën komisionin e reformës zgjedhore. Do ndërtonin një tjetër celul 3+3. Ka më shumë se 2 muaj që Komisioni i Reformës Zgjedhore u azgjësua me dorën e atyre që i thonë vetës opozitë, por që në fakt janë rimor kjo e Edi Ramës. Demokratët që sot drejtohen nga Lulzim Basha mbajtën të drejtën e vetës në Komisionin e Reformës Zgjedhore për më shumë se 2 vite, por Komisioni u mbyll pas një produkt. Në mesin e muajit mars, Partia Socialiste dhe Demokratët e drejtuar nga Berisha vendosën të rihapin bisedimet për reformën elektorale, këtë herë me një grup dialogu me 3 përfaqësues nga mazhoranca e 3 nga opozita, duke lënë jashtë Lulzim Bashën, i cili sot përfaqëson vetëm 11 deputet nga 62 liqëvënës që numëron opozita.
Nuk ndalen protestat e banorëve të lumit të Vlorës. Edhe këtë të shtunë, ata kërkuan që burimet e Shushicës të mos përdoren për të furnizuar me ujë qytetin e Himarës. Dhjetra banorë të krahinës së lumit të Vlorës janë organizuar në protest për të shtatën herë radhazi. Ata kundërshtojnë projektin e ujësjellësit që do të marrë ujin nga burimi i lumit Shushica për të furnizuar banorët e bashkisë së Himarës. Është punuar këtyre pijeve që nga pjesa e pilurit edhe deri këtu në këto pijet e kuqit në mënyrë tinzare, por ka ardhur një pikë, ka ardhur një moment që ka një vijë të kuqe, edhe kjo vijë e kuqe është këtu matan, gati 200 metra nga këtej. Si pas protestuesve, lumi Shushica është i vetmi burim jetese, ndërsa projekti është miratuar që prej janarit të vitit të kaluar. Ne dim se çdom të pa llogaritshëm do të sjellë devijim i lumit, kalimin në Himarë. Do të thotë që kjo zonë të shpopullohet. Do të thotë që kjo zonë e gjitha e shpopullohet të kthehet në një tregë të madhe, ku të rrisin bagëtit, bletët, këto oligarkët e bregut, edhe ta përdori për vetën e tyre, me barin sigurisht të Senegalit ose nga Kenya, se kështu i bie. Dhe ana tjetër e problemit është që këto bijë tanë, fëmijë tanë, janë mbathjen për këtej, bashkëpunim sigurisht. Duke i bërë thirrje qeverisë që të tërhiqet, banorët e kësaj krahine paralajmërojnë se në të kundërt, reagimi i tyre do të përshkallëzohet. Komuniteti i 37 fshatrave as ka qenë dhe as nuk është dakord me këtë projekt që po zbatohet, me një projekt kriminal. Të bëjmë të gjithë bashkë dhe të vazhdojmë protestat derisa e drejta jonë të vejë atje ku duhet. Protestuesit u konfliktuan edhe me forcat e policisë, pasi bllokuan rrugën për më tepër se 30 minuta. Jo, këtu në mes, mos më prek me dorë. Fare. Të lutem mos më prek me dorë. Vendimi i bashkisë së Belshit për heqjen e tregut të madh nga qyteti nxori edhe një herë në protesta tregtarët atje. Ata thanë se vendi i ri caktuar për ta është shumë larg dhe do t'i çojnë në falimentim. Tregtarët e Belshit dolën sërish në protest këtë të shtunë për të kundërshtuar spostimin e tregut drejt fshatit Marinës, rreth 5 kilometra larg qytetit. Por protesta u përshkallëzua në përplasje mes tyre dhe policisë bashkiake. Ndërsa rruga ishte e bllokuar me bloqe betoni. Ja, vëm bloqe, rrim këtu, ne rrim këtu, ata rrin aty edhe çfarë do bëjmë? Tre javë kemi që punojmë. Ku do ta gjejmë drejtën tonë? Nuk jam dakord. Është larg. Është larg, edhe veni është asnjë nuk vjen atje. Po na heqin për këtu fare, po na çojnë po afër Dragotit. Ne tash për të dilë domata për shkëndër kot. Po këta s'kan, po vetëm këtë gjë. Faktikisht shifë barikada, çfarë është barikada, çdo thot barikada. Ndonse shtuna e njëjtë si ditë pazari, tregtarët nuk dolën në punë. Ata përsëritën kërkesën e tyre për një treg të ri në periferi të qytetit. Të vendosur, tregtarët thanë se do të vijojnë protestat e tyre deri në arritjen e një zgjidhjeje. Bashkia e mori vendimin për heqjen e tregtarëve për shkak të shtimit të turistëve në qytet. Sipas pushtetit vendor, tregu krijonte ndotje dhe probleme të tjera duke dëmtuar pikërisht imazhin dhe potencialin turistik të zonës. Vitin e kaluar të ardhurat në sektorin e turizmit kanë shënuar një rënje për shkak të zhvlerësimit të monedhës euro. Për pasoj, këtë sezon operatorët në qytetin e Durrësit lajmërojnë një shtrenjtim të lehtë të paketave turistike. Rënja vazhdueshme e valutës në përgjithësi dhe euros në veçanti pati efekte negative edhe në sektorin e turizmit, pavarësisht shifrave në rritje të turistëve të huaj. Drejtues të hotelerit turizmit në Durrës vlerësojnë se gjatë vitit të kaluar është shënuar një rënje të ardhurave me rreth 20%, kryesisht për shkak të zhvlerësimit të euros dhe rritjes së vazhdueshme të çmimeve të produkteve bazë. Si rezultat, paketat turistike për këtë sezon veror pritet të jenë më të shtrenjta krahasuar me vitin e kaluar. Nuk është pak, po është gati 20% humbje thjesht nga kursi i euros. Por normalisht edhe çmimet që ne furnizimet që ne marrim gjithmonë çdo vit kanë 1% rritje. Vitet e fundit Durrësi po shënon një rritje të turistëve të organizuar përmes agjencive turistike. Por ka shumë dhe po shtohet akoma më shumë numri i turistëve elitar, të cilët vinë në grupe të vogla, individuale, familjare, të cilët duhet të eksplorojnë dhe kanë shumë dëshirë të eksplorojnë Shqipërinë.
Disa nga kërkesat e operatorëve turistik drejtuar pushtetit lokal që do të kontribuojnë në rritjen e të ardhurave për këtë sektor janë kujdesi ndaj higjienës dhe pastërtisë, sinjalistika turistike si dhe trafiku dhe vendparkimet. Duhet patjetër të shtohet numri i sinjalistikave dhe informacionit turistik dhe duhet patjetër të merren masa urgjente për të sistemuar trafikun, parkimet. Dursi aktualisht ofron në total 168 hotele me 4.800 dhoma dhe 11.500 shtretër, ku 80% e tyre janë prenotuar për gjatësinë së verës. Turistët që kanë zgjedhur Dursin nuk janë vetëm nga rajoni dhe Evropa, por nga e gjithë bota. Qindra familjeve në Voru erdhi rradha të merrnin shtëpitë e reja 4 vjet pas tërmetit të 26 nëndorit. Kryeministri Edi Rama kërkoi nga banorët që të mirëmbajnë pronat dhe ambientet për të mirën e përbashkët. Pas më shumë se 4 vitesh që nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit 2019, 405 familje në Vorë do të marrin shumë shpejt çelësat e banesave të tyre të reja. Apartamentet e përfunduara u inspektuan nga kryeministri Edi Rama, zëvendës kryeministra Belinda Balluku dhe kryetari bashkisë Blerim Shera. Kryeministri Rama tha se me marrin në dorëzim të banesave, banorët nuk i kanë asnjë detyrim shtetit. Se çfarë nuk ju kanë thonë e çfarë nuk e jeni ju gjithë këto. Po ajo që është e rëndësishme me thonë sot është që këto janë shtëpitë tuaja dhe ju s'keni asë detyrim. Asë një kredi, asë i borgë, asë një. Takzoni edhe boni si doni, vetëm mirë mbaj. Jo shtëpinë mrena sa dhe diun, po gjithë të ambientin mirë mbajni për... Për ne? Për vetën tonë. Të mirën e... Gjithë dhe për fëmijët. Apartamentet në Vorë janë të ndara në 7 bloqe banimi. Deri më tani janë shpërndar 130 apartamente, ndërsa pjesa tjetër do të shpërndahet pas hedhjes së shortit. Monumenti i heroit tonë kombëtar do të vendoset në sheshin Skënderbej në Paris, që tashmë është restauruar plotësisht gjatë vizitës në Francë. Kryebashkiaku Veliaj tha se më në fund ëndra e shumë shqiptarëve do të bëhet realitet. Kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj nga Parisi, ku ndodhet për një vizitë dyditore, dha lajmin e restaurimit të sheshit Skënderbej në kryeqytetin francez. Në takimin me homologën e tij Anne Hidalgo, Veliaj tha se shumë shpejt aty do të ketë edhe një statuj të Skënderbeut, si një shenjë lidhjeve të forta që ekzistojnë mes dy vendeve. Lajmi më i mirë është që kemi një shesh Skënderbej në Paris dhe më në fund sheshi është restauruar totalisht dhe jemi gati për të pasur një monument, një statuj të Skënderbeut në Paris, që ka qenë një ëndër e shumë shqiptarëve dhe një lidhje e fortë mes popujve tan, kur Europën e ëndronim, kur në Europë ishim, e tashi që në Europë po integrohemi, statuja e Skënderbeut në Paris është një nga lajmet më të mira që kemi marrë nga kjo vizitë. Vizita e kreut të bashkisë Erjon Veliaj në Paris zhvillohet në vazhdimin e forcimit të bashkëpunimit mes dy kryeqyteteve. Në shkurt të këtij viti, Veliaj priti në Tiranën kryetaren e bashkisë së Parisit, së cilës i dhuroi në mënyrë simbolike sahatin e Tiranës dhe bisedoi për rritjen e bashkëpunimit mes dy qyteteve. Kryepeshkopi i kishës ortodokse Anastasia Nullatos uroi besimtarët e krishterë për festën e Pashkës, ai tha se ngjallja e Krishtit përbën një monument reflektimi, një moment reflektimi për besimin tek Zoti dhe fitoren e të mirës ndaj të keqes. Periudha e Pashkës, me një mënyrë të veçantë dhe përmes një përjetimi personal, na fton t'i afrohemi Krishtit që pëson dhe ngjallet, që ta njohë atë me fuqin e ngjalljes së tij, të marr pjesë në pësimet e tij dhe të bëhemi ngjashëm me të në vdekjen e tij. Kjo pjesëmarrje në pësimet dhe ngjalljen e tij forcon qëndresën tonë në mënyrë që të mos na përpijë depresioni dhe dëshpërimi. Krishti u ngjall vëllezërit e mi. Pashkë të bekuara, me shëndet, durim dhe mendësi kryq ngjallësore. Ndërkohë, pika e kalimit kufitar të Kapshticës ka shënuar sot një fluks të lartë të lëvizjeve. Shumë shqiptar kanë vendosur të shkojnë në Greqi dhe po ashtu mijëra emigrantë po kthehen për të festuar Pashkën ortodokse në Adhe. Në këto kushte policia ka shtuar numrin e sporteleve duke e çuar atë në 5 të tillë. Për të përballuar pikërisht këtë fluks në hyrje dhe në dalje nga anë policisë, son po punohet me të gjithë personelin kufitar, madje edhe me orë të zgjatura.
Pas rezultateve të televotimit, Valer Kolnikaj humbi sfidën dhe doli nga ferma VIP, por mbrëmjet të premtes shënoi edhe plot surpriza të tjera, ndërsa pritet një vendim final për Valerin, në lojë është futur një konkurrente e re, Ximena Sherifi. Mbrëmja e 13 Prime me fermën VIP në ekranin e Vision Plus ndryshoi kursin e spektaklit, duke zbuluar të tjera ekuacione të kësaj patente ndërkombëtare që po shfaqet për herë të parë në vendin tonë. Valer Kolnika dhe Gledis Gegaj ishin më pak të votuarit nga publiku në televotimin që u mbyll mbrëmjen e së premtes. Ata u përballën në një sfidë që kishte në thelb jo vetëm shkatësinë, por edhe fatin. Valer Kolnika humbi përballjen me Buçkon dhe u largua nga ferma më e njohur në Shqipëri. Mund përshëndetesh. Por ende nuk e ka lënë përfundimisht garën. Konkurrenti që shkaktoi debate dhe provokime gjatë 42 ditëve të qëndrimit në fermën VIP, tashmë do të përballet i vetëm me sfida të një tjetër niveli, deri në një vendim të dytë për fatin e tij në lojë. Agaj ka marrë një vendim sa i përket fatit tënd, që është totalisht konform rregullave të patentës. Ti nuk do të kthehesh në fermën VIP, por do të shkosh në një ambient tjetër ku do të monitorohesh po ashtu 24 orë në 24. Ndërkohë, në shtëpinë e fermës VIP është bashkuar një fermere e re, Ximena Sherifi, që në nisje të garës ka qenë një surprizë e mirëpritur nga konkurrentët e tjerë, por mbetet për të parë nëse ishte avantazh hyrja e saj në këtë fazë të garës. Ximena. Dy më të preferuarit e mbrëmjes nga rezultati i televotimit, Dionis Biba dhe Ditea Berisha, kryesuan grupet që u përballën në një sfidë mes tyre. Nuk del Ajka. Si përkohësi, testimi i njohurive mbi përgatitjen dhe kushtet e ruajtjes së bulmetit përfundoi me humbjen e grupit të Diteas. Rrjedhimisht, deri në mbrëmjen e së hënës, 6 konkurrent janë në televotim. Agaj vendosi të jap pushtetin në fermën VIP planprishëses Elsa Lila, duke i lënë më shumë hapësirë për të çuar në vend misionin e saj. Një reality show që e ka treguar se nuk mund të parashikohet, ndërsa presioni i izolimit po shpërfaq të tjera dimensione në karakterin e personazheve. Në seriozitet të falenderonin partnerin ton strategjik Tring. Ferma VIP 1 dhe ferma VIP 2 në platformën digitale Tring ju mundëson të ndiqni në cilësi absolute të gjitha zhvillimet në 24 orë të ditënatës. Një ekspozite veçantë është hapur në qytetin e Durrësit, duke shfrytzuar teknologjinë. Punimet këtë herë janë prezantuar edhe për personat që kanë humbur shikimin. 10 monumente kulture të qyteteve shqiptare dhe qytetit të Manastirit në Maqedoninë e Veriut në miniatur janë ekspozuar në qendër të Durrësit. Përmes teknologjisë, informacioni për këto monumente është i aksesueshëm edhe për personat me aftësi të kufizuar. Qëllimi i ekspozitës është pikërisht për t'i dhënë aksesueshmëri individëve me vështirësi në shikim, të cilët janë të përjashtuar përgjithsisht nga angazhimet e tyre në jetën kulturore dhe për më tepër në vështirësi për të parë monumentet. Pas kërkimit që u bë, teksti u krijua dhe u përkthye në audio, në gjuhën shqipe, dhe pastaj u morëm në pjesën e monumenteve në 3D. Monumentet mund nëpërmjet një QR kodi ose një kodi, një chipi, mund edhe të dëgjohen në audio. Ekspozita interpretuese Të prekim trashëgimin përmes shqisave vjen në kuadër të javës së Evropës. Deri më datë 12 maj është planifikuar zhvillimi i një sër aktivitetesh ku do të angazhohen fëmijë dhe të rinj, persona me aftësi të kufizuara, student dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe më u takofshëm.